Ishte kjo një botror shumë interesant dhe i bukur dhe tash i kthehemi përsëri basketbollit kosovar, por kësaj radhe për vacimin në arenën ndërkombëtare. Të mërkurën në fillim nga ora 20:30 në palestrën Mizaher Isma, palestrë kjo mjaft e zjartë dhe pritet të jetë një atmosferë fantastike dhe spektakël basketbolli. Po, të mërkurën brëma, pra Rahoveci e ka debutimin historik në arenën ndërkombëtare, pra në arenën evropiane, me ndeshjen kualifikuese të FIBA Europe Cup kundër skuadrës rumune Universitatea Cluj. Duhet theksuar se Rahoveci ka një punë shumë të vështirë kundër skuadrës, e cila është udhëhequr nga njëri prej trajnerëve më të mirë të basketbollit të ish Jugosllavisë, por edhe evropian dhe botror është ky Malazezi Duško Vujoševiči, cili ka qenë trener i Partizani Zvezës, por edhe ekipeve të Euroligës, si kurse CSKA, Moska dhe Limoji i Francës. Në vazhdim të shohim një paralajmërim të këti dueli. Nën kampioni kosovar, klubi basketbolistik Rahoveci të mërkurën do të debutoj në garat evropiane, më saksisht në FIBA Europe Cup, ku në Mizaher Isma do të jetë një koqiri 5 her kampionit e Rumanis Kluj. Me shumë ndryshime në skuadrë që filluan nga trajneri dhe lojtarët kyç që shkruajtë në historinë sezonin e kaluar, duke arritur suksesin më të madhë në historitë e klubit, pasi luajtë në dy finalet më të mëdha të basketbolit kosovar, finalen e kupës dhe finalen e kampionatit. Rahoveci të martën e Mizaher Isma zhvilloi ndeshjen e superkupës ndaj Prishtinës, por edhe pse besoi disfat, ardhjet e reja në skuadrë lan përshtypje të mirë tek njohësit dhe tifozët fanatik të basketbolit. Me trajner Neven Plantak, i cili ka përvojën e garat ndërkombëtare dhe basketbolistët tepër cilësor që i ka si vjet në ekip, Rahovecianët synojnë të lëjnë gjurmë në garën ku sezonin e kaluar një gjë të tillë arriti ta bëjë Sigal Prishtina. Një gjë është e sigurt se zyrtarët e klubit basketbolistik Rahoveci tashmë e kanë dëshmuar se janë një koçier dhe organizator të jashtëzakonshëm dhe përballja së mërkurës mbrëma pritet dhe spektakli i radhës në Mizaher Isma. Të gjithë janë të vetëdijshëm se Rahoveci të mërkurën mbrëma ka përballë një skuadër shumë cilësore siç është Kluj, por në një ambient fantastik. Në Mizaher Isma, rumunët nuk do ta kenë as pak të lehtë për të arritur fitore. Pra të mërkurën e gjithë Kosova është me vëmendjen nga Mizaher Isma, ku nën kampionët e vendit tonë do ta kenë përballë 5 herë kampionin e Rumanis, si dhe 3 herë fituesin e kupës dhe 3 herë fituesin e superkupës shtetërore. Dhe natyrisht që një ndeshje kaq të madhe për Rahovecin dhe basketbollin kosovar do të mund ta shikoni në platformën më atraktive në vendin tonë, Art Motion.